Dy pikat e para thelbësore të marrëveshjes politike janë përmbushur në afatin e caktuar, pas kthimit të opozitës në kuvent më 1 shtator dhe zgjedhjes së prokurore speciale, tani radhën e kanë ndryshimet në legjislativën zgjedhore dhe të gjitha aspektet që kanë të bëjnë me zgjedhjet. Për këtë, grupet punuese kanë afat edhe 15 ditë, ndërsa më 20 tetor do të zgjidhen edhe 2 ministrat e rinj që do t'i caktojë LSDM-ja dhe 5 zëvendës ministrat. Para vitit të ri, kryeministri Nikola Gruevski do të jep dorëheqje, ndërsa më 15 janar do të jetë gati qeveria kalimtare e cila do t'i organizojë zgjedhjet e 24 prillit. Analistët presin që edhe pikat e tjera të marrëveshjes së 2 qershorit dhe asaj të 15 korikut të zbatohen në afatin e parapar, por sugjerojnë që kësaj radhe të mos lihen vendimet për në minutën e fundit, siç ndodhi me ligjin për prokurorin special. Analisti Naser Ziberi thotë se grupet punuese, përveç respektimit të afateve, duhet të fokusohen edhe në cilësinë e ligjeve dhe vendimeve që do t'i marrin për të mos lënë hapësirë për kontestimin e të njëjtave. Grupi negociator nuk ka komoditetin e nevojshëm për të sjellë në këtë mënyrë si që sol me ligjin special për prokurorin, por përkundrazi duhet që në kohë të ndërmerë aktivitetet në mënyrë që të ketë një debat më cilësor për të prodhuar një ligj i cili do të lënë pak mundësi për interpretimet të dyanshme ose shprastira juridike, në mënyrë që implementimi i tij pastaj të jetë më efikas, më eficient dhe të mos lënë hapësira për manipulime. Analisti Ziberi thotë se pushtetja aktual nuk e ka pritur aq lehtë përmbushjen e 2 pikave të para të marrëveshjes, ndërsa dyshon se edhe për pikat e tjera do të ketë tentim për t'i sabotuar. Megjithatë, ai mbetet i bindur se një trysnie fuqishme e faktorit ndërkombëtar do të mundësojë që kjo marrëveshje politike të realizohet me sukses.